e horoskopit me të cilën do keni seks ëndrash. Marrëdhënia në çift padyshim është një ndër marrëdhëniet më të veçanta që njerëzit krijojnë, por si çdo marrëdhënie, edhe ajo ka peripecitë e veta, gjë që shpesh herë e bëjnë të mos funksionojë ashtu siç duhet. Duke u referuar horoskopit, një marrëdhënie intime mund të funksionojë nëse ju zgjidhni shenjën e cila ju përshtatet më shumë. Për të krijuar një ide më të plotë rreth kësaj që po flasim, duhet të ndiqni videon. Për shenjat e zjarit, seksi është lojë, toksorët vështirë relaksohen pa emocione, ndërsa për ujorët asgjë nuk është e pazakonshme. Janë fantastik dhe me plot tepsh. Dashi dhe peshorja, dy shenjat tepër energjike dhe aktive, kur bëhen bashkë, marrin flak. Demi dhe akrepi, të dyja këto shenja janë të ngadalta, të qëndrueshme dhe ekstremisht pasionante. Kontakti sy më sy i zgjatur dhe paraloja e gjatë krijon bazat për seks fantastik. Gaforja dhe ebriciapi, mos u gënjeni nga pamja e tyre e qetë. Këto dy shenja mund të bëjnë çuditërat në dhomën e gjumit, misteri i personave të shenjës së gafores i çmend briciapët. Luani dhe ujori, me vetbesimin dhe individualitetin që i karakterizon, këto dy shenja e din mirë se kush janë dhe çfarë duan, ndaj kënaqen me vëmendjen që tregojnë ndaj njëri tjetrit në shtrat. Si dy aventurierët e zodiakut, të dy shenja tërhiqen nga lirshmëria dhe kurioziteti njëri tjetrit, për ta nuk ka limite në shtrat. Virgjëresha dhe peshqit, dy nga shenjat më bujare dhe më të dashura të zodiakut, kur bëhen bashk, i japin maksimumin.